Gjatë koncertit të mbrëmshëm të Orkestrës Frymore të Prizrenit. Lideri i lëvizjes vetëvendosje dhe siç edhe u shpreh ai, kryeministri në ardhje Albin Kurti ishte në këtë koncert në Shtëpinë e Kulturës dhe me këtë rast ka theksuar se ishte një koncert i mrekullueshëm. 19 instrumentistët edhe maestroja dirigjenti Edon Ramadani sonte na ofruan një koncert brillant me vepra të ndryshme të kompozitorëve shqiptar edhe të huaj dhe për këtë gati një orë sa ishim këtu. U kënaqëm që të gjithë dhe më vjen aq keq që përfundoi ky koncert kaq i bukur. Në intervistën ekskluzive për televizionin Besa, lidhur me listën e Adriana Hoxhiç, ka dalur e para nga Partitë Boshnjake në zgjedhjet e mbajtura më 14 shkurt në Kosovë. Albin Kurti ka shprehur pak natësit me këtë manipulim, ku sipas tij origjina është në Beograd. Kjo është bërë me strategji të paramenduar në mënyrë që të keq përdoren mundësitë dhe privilegjet kushtetuese për të minuar përfaqësimin e komuniteteve, në këtë radhë të komunitetit boshnjak. Natyrisht që jemi të gjithë të indignuar dhe duhet të bëjmë gjithçka që kjo kurrë më të mos përsëritet, ndërka që tash duhet përdorur edhe mjetet legale e juridike në mënyrë që ky deformim i vullnetit të qytetarëve të mos reflektohet në përfaqësim të deformuar në Kuvendin e Republikës. Sigurisht që juristët janë ata të cilët duhet të shfrytëzojnë, të përdorin mundësitë për këtë gjë, por unë si kryetari i subjektit politik, si ish kryeministër dhe kryeministër i arshëm, shprehi pakënaqësinë time të thellë me këtë manipulim e keqpërdorim, origjina e të cilit nuk është fare në Kosovë, por në Beograd. Kursa i pohon se tashmë po shihen edhe disa vonesa, po shihet se kanë qëllim të ulin fitoren e lëvizjes vetëvendosje, por unë dua ta falenderoj se megjithatë populli ka votuar dhe ka bërë përzgjedhjen e tyre. Tani ka mbetur edhe pak ditë dhe do të shihet edhe rezultati final, tha Kurti. Ne po e përsjellim me vëmendje procesin dhe qartazi ka tendenca që fitoria jonë plebishitare sa do pak të zvoglohet, mirë po edhe vonesat, edhe këto padrejtësi të vogla në dukje teknike, po që janë të tilla që po zhvillohen, nuk do të mund të ndalin ndryshimin e madh për cilën ka votuar populli i Kosovës me 14 shkurt. Le të presim deri në fund, është çështje e ditëve, por unë i falenderoj të gjithë qytetarët e Prizrenit dhe popullin e Kosovës për transformimin e madh që e kanë bërë në këto zgjedhje që ishin më shumë se të tilla, meqense ishin asgjë më pak se sa referendum. Kurse ai tha se do të takohet edhe me Lajçakun. Me sa di unë në agjendë kemi edhe takimin me të, prandaj mund të them se po. Po sa të certifikohen rezultatet, do të zgjidhet edhe qeveria e Kosovës, tha Albin Kurti mbrëmë në Prizren. Në momentin që bëhet certifikimi i rezultateve, ne me njëherë jemi gati që të votojmë kryetarin e ri të kuvendit, të votojmë qeverinë e re dhe presidentin e re.